Мечтами вместе уезжай. Să priu că mi-e rețetietă, ni risotto, prahim ne ni tem dveçant, pa komplikume, por të realizush me thjesht. Këtë herë për ju të përgatis një pjatë klasike, po të themi të tradicionit roman, i cilja është risotto me krema di scampi, pra, rriz me krema di scampi. Këtu kam tonë përbërës që duhet për këtë recetë, të fillu të Rizi. Kjo është një carnaroli, carnaroli super fino. Njerëzit shumë i përshtatshëm për këto recetat. Këtu kam përbërësin bazë që janë skampit. Këtu kam pak salcë, cilën e kam filtru, i kam hekë kokorizat, pra duhet me kanë lishë komplet. Këtu kemi gjalpin, janë 80 gram gjalp, të sinë të dajmë në dy pjesë, të shojmë në vazhdim. Këtu kam panen e guzhinës, ligu that hole. Këto kam pak skalonjo i kuq. Skalonjo është një produkt si qepa, ka një shije në gjys midis qepës edhe hudrës, është shumë indikues. Për ndryshe është një qep të kuqe, është shumë në rregull. Këto kam brandy, kryp. Edhe kur gjatë tjetër. Atëherë vazhdojmë direkt me recetën. Atëherë vazhdim do të marr një anë kuzhinet. Janë të indikuar për rizotën gjithmonë anë të thella, jo tiganët e ultë. Ku do të kaloj? Prepara nxjerr. Do të shkoj që këtu kam një buljon në peshkut edhe zarzavate që duhet për shijen komplementare të rizit, që është gjithmonë në vlim. Në kohë që kjo e në këtu kësia po ngrohet, unë do të kaloj direkt rizin. Pra do të bëj një kafërdisje rizit, pa mënyrë, pa kur gjo, vetëm një kafërdisje thjesht. E uli pak minimum që të kontrollojmë edhe procesin tjetër, ndërkohë që këtu kafërdiset, unë marr një kaserol, një enë tjetër, më po të kaloj gjysën e gjalpit, që kemi këtu 20 gram, të kaloj në shfryrje, edhe këtu nezi gazin, edhe në këtë moment, unë du të kaloj direkt të gjalpi, skampit, pra, ne këtu, në këtë rast, nga skampi do të marrim vetëm esencën, komplet shijen e tyre, nuk na duhet skampi komplet. Pra, do të marrim shijen e tyre që të mund të i shtyp sa më shumë, të i kafërdis mirë e mirë, që të marrim esencën për me komplementuar rizin tonë. Atëherë, marr direkt skampit, i kaloj në këtë mënyrë. I kam pastru shpinën, i kam hek filizin që mund të ketë rënë midis. E marr, pra i pres në këtë mënyrë, i kaloj në kafërdisje. Pra, krejt thjesht, një marr kështu. Një të bëa 2 porcione o rizë, mordoni. Rizi po ka fërdise, gjithmonë të kontrolu. Pra, nërko që kam skampit skuqen, unë me një frus, guzhinet, i shtypi vazhdimisht. Pra, gjithmonë të i shtypi, sa ma shumë që ti marim, si që thame, esencen. Rizi vazhdon kafërdisjen, salca e skampit vazhdon kafërdisjen në anën tjetër. Atëherë në këtë moment të rizi që ka marrë ngjyrë, unë shtoj direkt buljonin e vlum. Pra, vetëm sa mlaj rizin, me pak buljon. Edhe uli gazi minimum. Dako, të skampit kanë marrë në gjyren, të lej direkt qepen ose skalonjën të që tash. Që mos të djegëm do më thonë, unë e hallin në këtë moment. Atëherë, me njëherë do shtoj brandin. Këtë moment do të flakërojmë. Ok. Sa marrëm procesin e flakimit, shtoj direkt salcën. Në këtë moment, shtoj edhe të pak buljon. Skampi. Shtoj panën.
është edhe pak sa tyk. Edhe gjithmonë tu e shtyp. Pra saqë dhe të në vinë një ngjyrë roze. Jetë kuqë shumë, jetë barë shumë. Një ngjyrë roze që dhe shofim në vazhdim. Pra unë kam kalu gjithë nga një. Më kanë metë vetëm burra freskë edhe djathi. Këto kam pekurinë për parmigianët. 20 gram dhe 20 gram që duhem për për fundimin dhe më thonë që të krejë kremositetin të risotoja. Pra, kanë kalu rreth 8 minuta nga përgatitja e rizit edhe e salcës këtu dhe më thonë që përbahet. Atëherë, këtu moment që bëjmë? Rizja shterë komplet dhe më kanë ujë për salcën që të ja inkorporej që të krejnë shijen e plot. Marë një kulojse. Kalojim në këtë njërë. I shtypi prapë sa më shumë të skampit. Pra, skampi këtë moment ka lëshu komplet esencën e ti. Gjithmonë i rrimi kokë rizit. Nga këtë moment rizit dënë edhe 5-6 minuta tjera edhe është në përfundim. Në këtë moment ka marrë shijen e skambi si që thame. I ka gjithë përbarë si të mrenë. Nga mungën vetëm gjalpi edhe djathi për mantekimin final. Pra jemi në përfundim. Gjithmonë duke përzi rizi. Ka marrë shijen e plot, e largaj nga zjarri, edhe në këtë moment shtoj pjesën tjetër të gjalpit që kam këtu, rreth 20-25 gram. Shtoj dozën e djathit, 20 gram pekurino, 20 gram parmigiano, edhe marr komplet kremozitetin që kërkoj nga rizi. Në këtë moment rizi është apo me letë. E la me pushu rreth 1 minut me një pecë të pastër në këtë njërë që avulli të kaloj, po nërko edhe rizi të lillet në vetë veti. Rreth 1 minut edhe jemi gati për servirje. Okej, okay, hier në momentin e të servirjes, momentin e duhur. Në këtë moment largoj garzën, marrë një pjatë servisit. Rizi pra është kremozitet në maksimum. Atëherë, në një pjatë e tillë servirem rizin. Marrim pra se që shifni, rizi është i letë. Nuk duhet me kanë i ngjeshur. Këtë moment, dy kolpi. Rizi gjithmonë duhet shërbete një pjatë e tillë, të malë, jënë pjata të thella. Duhet jetë i hapë në rizi. Në këtë moment, në këtu kam marrë një skampi, të cilin e kam zi pra prakisht, jep këtë formën këtu, edhe dy gjana thjeshta, sa për ngjyrë, as për cemëllu, as kur gjo, as këtë në në shijen e vetë. Kjo është pra risotto me krema di skampi. Një pjatë te preshishme e stines, sepse ka përbëmje peshkun. Duhet të replikoni, të shijoni, edhe rezultatit të tjetë i shkëllqyshëm. Jam shumë i sigur. Dhe që se recete e mi pëlqej, shpëndajeni edhe sa më shumë like. I përshëndes edhe në recete arshme, frëndajtë.